Po, sot Tirana Baja një mendim për sa i përket deklaratës kryeministrit Kurti. Ka kërkuar nga Britania e Madhe trupa shtesë. Po pse? Ata janë prezent në kuadër të NATO-s në Kosovë. Duke di, shfaqi paksa ata janë prezent, po janë në mënyrë shumë simbolike. Po ata pse? Janë prezent, pse? Po janë në mënyrë. Si duhet ta kuptojmë këtë kërkesë të kryeministrit? Është kërkesë edhe kjo evonuar, që është e vërteta, do duhet bëhej më herët. Si do qoftë, prezenca e trupave angleze dhe amerikane në veri është verifikuar gjatë majtë të vitit kaluar dhe sidomos në shtator se ka qenë vendimtare për te kalimin e situatës së komplikuar që po pretendoj të bëhe nga aksioni paramilitar sërb, sepse në media tona vazhdimisht është folu për një aksion terrorist, por unë kam përshtypjen se është te aksioni terrorist. A e ka qenë një aksioni paramenduar ushtarak dhe para ushtarak sërb, i dirigjuar prej Vučićit me pretendime për ta bërë akt kryer pushtimin e veriut. Dhe prezenca e anglezve, jo thjesht vetëm në mënyrë simbolike si është tash 45 ushtarë me sa morra vesh janë krejt britanik në kuadër të Kforit, ndërka që më shumë t'i kishte Italia, 1200-300, afër 1300, do të shtonte peshën e sigurisë dhe unë presë që do të ketë një përgjegje ma decidive, pozitive nga ana britanisë madhe.